si ashtu kaloj Edoni këtë sezon. Nëse lonë komplet një sezon, ashtu si kaloj, një sezon, me sezonën e parë nuk vlerësohet asgjë. Mund të jetë rastësi. Pritet sezoni dytë, a thua mos ka ndryshu, mos ka ndryshu mendjen, a thua ka jenë vetja në qef, a thua jeta nata, viti dytë, nëse përsërit, vitin e dytë, atë stabilizosh, vitin e tretë, nëse lunë, njëtën formë, konstante, atër je lojtar, atër je i formum, absolut, që mu nuk mundet me mbinë të askush, që nuk është ashtu. Unë e shohë Ramanin, Amir Ramanin, se me pa vetën para 30 viteve, para 40 viteve. Po. Çdo ndeshje asnjë zoni me shembull, me lojë, me shërbim. Po them për të tjerë. Edhe për Morishin, edhe për të tjerë, për Rashisën, për çdo kën mirë, po shembull tipik është Amir Ramon. Për mua. Po. Pse? Nuk diskutoj. Pse çdo herë lun asnjëherë probleme. Lëshe, çdo herë është një ndër më të mirë edhe për atë e merr shiritin. Pse meriton? Pse nuk është viti i parë? Ai ka pas asesori. A keni pas drejtor mrenat ekipit ju në kuën e artë të Prishtinës ma problematik, ma që si ka përfil po, ka pas nërmër e po pikrisht po shdo kundo ekipa është e skuadrë, nuk është komtari dalaj atë unë si shok kam të përshirë nas po lypëm për tyne kur shumë është letë lujnë sukur që po lujnë në ekipet e tyne dhe të angazhohet e të japin qatë 90-100% sukur se japin në ekipet e veta dhe të dojnë edhe këto mos harojmë jem të folë për një rast i cili